Po, edhe këti që më lanë lësh, ki i këtu i, që më lanë vetë në gjysë rrugës, i dha përqishën më të mirë, popullin, Saraj, Shkup, Qajir, Sëndriçan, gjithandej. Kështu u shpreh ditë më parë Izet Mexhiti nga koalicioni Vlen në Saraj, duke falendëruar simpatizantët e Vlen për mbështetjen në zgjedhje, tha se ish bashkëpartiaku i tij nga BDI Blerin Bexheti e la në baltë në gjysmë të rrugës me grupin e zjarrit. E duke komentuar atë që thot Mexhiti, Blerin Bexheti tha se në fakt është Mexhiti ai i cili e ka lënë BDI në Lloç, duke bashkëpunuar me ish kryeministrin Zoran Zaev. Është pa logjikshme një deputet i një subjekti kur ja kërkon subjekti vet dhe nëse thirrët taj që nuk lën lloç, ai na lan lloç neve. Ai na lan lloç. Dhe unë jo rastisht e them. Tash flasim për vendimarrje. Po. Ai ka qenë deputet. Po. Dhe kur ja kërkoi Zaevi shkoi votoi qeverinë që e kritikonte më shumëti. Dhe bile edhe para se dalim në debate publike me opinion, e ka kërku favore dhe personale për ta afërmit e vetë që do një ministri që mësë shumë tje ka shajtë. Bashkëpunimi mes Mexhitit dhe Zaevit, Bexheti thot se ka ndodhur për votbesimin e qeverit Zaev, si që thot, edhe pse brenda grupit të zjarit kishë një qëndrim të përbashkës se nuk duhet ta votojnë qeverin, Mexhiti e ka votuar pasi të njëjtën i a ka kërkuar Zaev. Me qenë se do të shitët viktim dhe shumë trim, mirë është të tregonë, dhe ku fillojnë ndamjet tona, janë disa sekvence. Si grupi zjarë, po. Po. Okay. Ne kishim një qëndrim votbesimi qeveri Zaev që mos e votojmë. Okay. Kur thoni ne, ju... Grupi i zjarit, okay. Dhe janë dëshmitare dhe tjerët. Dhe të rikthehemi në Bashkimin Demokratik për Integrim dhe prapë njëtat forca të përbëjnë qeverin. Zoti Mexhiti, Izet Mexhiti, me kërkes Zaevit, si që i shërben që flitët prej më herët, e votoj kur ja kërkoj Zoran Zaevi, jo Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Aliarmetri. Për këto e pyetëm vetë kreun e Lëvizjes Demokratike Izet Mexhitin. Mirë po na tha që do të prononcohet ditën e hënë si i ftuar në emisionin Klik Plus të Televizionit 21.